bashkë me Këshillin e Europës ose BE-n, Shtetet e Bashkuara, Bashkimin Evropian, do të garantojmë një proces ku çdo qytetar të ketë mundësinë të flasë me votën e tij apo të saj. Prandaj thirrja ime është pjesëmarrje masive në votime. E diela është dita e sovranit, është dita e popullit, dilni në votime dhe votoni lirisht për kandidatët tuaj. Nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë votues që është vendosur me hir apo me pa hir në Durrës, në Kavaj, kryesisht në këto dy bashki, apo në një bashki tjetër, që do të lejohet të votoj nëse nuk është i regjistruar si pas ligjit. Pra, në ato raste, ku ka regjistrime fiktive, ku votuesit e këtyre dy bashkive, apo në një bashki tjetër, jetojnë diku tjetër, realisht, dhe janë zhvendosur pa dijenin e tyre, apo në mënyrë korruptive, ata nuk do të mund votojnë, mos të marrin mundimin, mos të pranojnë lekët e korrupcionit, mos të marrin makinat, furgonet, autobuzët, të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe të votojnë komunitetet e tyre, as të Durrës, as Kavaj, as kund tjetër, komisioneret tanë nuk do të lejojnë votimin e personave të regjistruar në mënyrë fiktive.